Sigal Prishtina është vetëm një hap larg titullit të kampionit pas fitores në ndeshjen e dytë të serisë finale kundër Trepçës. Bardhë Kaltrit, të cilët po synojnë titullin e 7 pas luftës dhe të 5-të në rresht, arritën fitore me rezultat 71-58 në ndeshjen e dytë finale të zhvilluar në Pej. Për shkak se Trepça ka terrenin e pezulluar, ky takim i zhvilluar në Karagaç u luajt pashikues me kërkesën e ekipit të Trepçës dhe atë duke filluar nga ora 13. Nuk ishte një nga paraqitjet më të mira nga basketbolistët e të dy skuadrave, e që këtë e pasqyron mirë edhe pikët e shënuara, pastaj gabimet të shumta të lojtarëve dhe huçet e tyre. Sigal Prishtina shënoi 23 herë nga loja nga 59 tentime, ndërsa Trepça realizoi 21 herë nga 62 tentime. Fitoren e dytë të Prishtinës e kanë ndihmuar tre basketbolistë me pikë dyshifrore. Gaston Esengve realizoi double-double prej 17 pikëve, 10 kërcimeve, ndërsa pati edhe 3 blokada. Ishte ndeshje e mirë. Në fillim Trepça dhe ne hymë ngadalë në lojë, por më vonë në pjesën e dytë e shpejtuam lojën dhe luajtëm me ritëm më të shpejtë se kundërshtarët dhe kjo së bashku me mbrojtjen e fortë ishte dallimi sot. Ishim si ekip më të mirë. Triumfin e Bardhë Kaltërve e ndihmuan edhe Edmond Azemi me 19 pike 8 kërcime dhe Fahri Breca me 11 pike 5 asistime. Po mirë edhe pse është në teren, dhe me thonë edhe pa atmosferës, pa të shikusë dhe gjithë ato rrethonat të dim. Qa me thonë, sot kemi lujtë jo shumë mirë, s'kemi startu shumë mirë, ka qereku, fundi qereku dytë pak fillum, pak me ndru, lojëm gjithësisht në qerekun e tretëve që murëm hapat edhe Dhe thonë, kemi lujtë mirë, përgjithsi këto loj pashikus pa atmosferë dhe nuk është ashtë motivi, do me thonë, dhe sa më kryllojën dhe po presim që mirë fitum, atër po presim më këtujmë Prishtinë dhe shpresoj që më kërërzu me titullin e kampionit. Te Trepça më të daluarit ishin Drilon Hajrizi me 20 pike 7 kërcime, Naim Haxha me 14 pike 11 kërcime dhe Fikret Hanxhish me 13 pike, ndërsa dhe në këtë takim kanë dështuar Gazmend Aslani, Dime Tasovski e Din Kopelto. Ishte një hima josh, minimum jedna, maksimum tri kokosu. Kemi edhe minimum një dhe maksimum tri ndeshje dere në fund. Sot luajtëm sulm të dobët, huqëm shumë gjuajtje të lira. Kur thyhe rezultati, huqëm edhe disa gjuajtje nga afër koshi. Dhe ky është problemi jonë sot. Sa i përket mbrojtjes, duhet thënë se 2 minuta para fundit, kemi pranuar vetëm 61 pik që tregon se mbrojtja ishte në regull. Mirë po problemi jonë sot ishte sulmi. Kodbrana në 2 minuta o kreja, mi thëmi mëli primja në 60 janë kosh, së të më shtë smo radili neke faule dhe prekit, a që odbrana nije bio problem, nego bio problem napet. Një ritëm i ulti lojës, por edhe efikasiteti i dopt e ka përshkuar periudën e pandërmje Trepçës dhe Prishtinës, madje Bardhë Kaltrit, pas pikeve të Valentin Spaqit e Esengues në 2 minutat e para, për më shumë se 6 minuta, nuk shënuan as një pik, Trepça pati një seri prej 10-0, për e përsin më të lartë prej 8 pikës 12-4, mirë po mysafirët, këndelën në fund të kësaj etape, kur arrinë që pas një serie prej 9-0, të kalojnë në një pik e përsi, 13-12. 2 pikët e Naim Haxhës në fund të kësaj etape, kam bërë që të kthehet e përsia fillestare e Trepçës prej 2 pikësh, 14-13. 2 ekipet, për 10 minuta të këti qereku, nuk ishim bërë as një ndrem. Faullet të shumta, aksionet të huqura dhe ankesat të basketbolisteve ndaj gjyqtarëve ishin të veçantat e periudhës së dytë, ndërsa loja ishte e barabartë dhe me vetëm një pikë dallim në të mirë të Prishtinës, përfundoi periudha e dytë, 27-26. Loja e niveluar u luajt edhe në fillim të periudhës së tretë. Në minutën e 8 të këtij çereku, Trepça fillon të dallohet në pikë ndaj Prishtinës pas një serie prej 9-0. Trepça kishte rikthyer avantazhin prej 7 pikësh 37-30, pa lojës e mirë të Hajrizit dhe Haxhës. Mirë po, forma jo konstante e kësaj skuadre, e veçanërisht në fund të çerekut të tretë dhe në të katërtin, e ka përcjell Trepçën edhe në këtë takim. Pas pikëve të Hajrizit në minutën e 6 të kësaj periudhe, Trepça më nuk shënoi asnjë pikë. Prishtina ka arritur të mbyllë lojtarët vendës
dhe ka krijuar një seri fenomenale prej 15-0 për 4 minuta për ta mbyllur këtë etapë me 8 pikë e përsi, 37-45. Mirë po jo vetëm kaq, pasi Prishtina i dha fund dilemës së fituesit, qysh në fillim të periudhës së katërt, me nga një treshe Breca dhe Esengue, si dhe 4 pikë të Edos, kanë bërë që kampioni aktual të krijojë e përsi prej 15 pikësh, 56-41 në minutën e 34, basketbolistët e Trepshës janë munduar që me pikë nga largësia të zbusin e përsi në lartë të vendësve, por vetëm minus 7 pikë ishte diferenca më e shkurtër e tyre ndaj Prishtinës, pas 3 treshëve të Hajrizit dhe 2 të Hanxhit. Ndeshja e tretë e serisë finale mund të jetë edhe ndeshja e fundit e këtij stinori në ligën elite të basketbollit, në rast se Prishtina shënon fitore që do të siguronte një herësh titullin e 7 të pas luftës dhe të 5-të në rresht.